Dosja e inceneratorve për Sali Berishën është një afer e kryer nga një grupi strukturuar kriminal. Si pas ti, SPAK ende nuk ka arrestuar krerët e kësaj organizate. Kan arrestuar Alqi Blakun në një kohë kur firmën e ka vendos Edi Rama, e ka vendos Edi Lagarçi, e ka vendos Arben Ameti, e ka vendos Erjon Veliaj, e kanë vendos ministra. Dhe tani duhet të thonë që është individuale. Jo, kanë dalë në dritën e diellit siç janë organizat kriminale. Plotësojnë të gjithë kriteret ligjore për të qenë të tillë. Ne s'kemi pas dyshim fare, por kjo afer i nxori siç janë. Nga Shkodra ku kreu homazhe për masakrën e 2 prillit 1990, lideri historik i demokratëve Sali Berisha tha se opozita do të rikthehet fuqishëm në misionin e saj. Çka do të bëjë që qeveria Rama të ketë ditët e numëruara? Edi Rama e keni vurë ju që është dezekuilibruar plotësisht, sepse e shef që nga do që lviz i del ai që është dhe unë kam besim. Se me qyretar të Shkodrës dhe të mbarë Shqipëris, ai i ka korat e numruara. Ai vuan tani nga kompleksi i vdekjes, në gjumë edhe në gjumë ngrihet llahtar nga unë. Në përgjigje të interesit të gazetarëve, Sali Berisha ishte i qartë, kur tha se opozita nuk do të votoj asnjë kandidat për president që vjen si propozim i qeverisë. Absolutisht nuk votojmë në asnjë mënyrë kandidat të Edi Ramës. Të votosh kandidat të Edi Ramës, do të thosh ta replikosh. Të çosh në president kopjen e tij, po kjo s'mund të ndodhi. Sali Berisha hodhi poshtë çdo mundësi bashkëpunimi me Ramën, pasi sipas tij me armikun nuk mund të ketë një të tillë. Konsensusi me Edi Ramën është të puthësh me Judën. Ish kryeministri bëri thirrje edhe për bashkimin e partisë si e vetmja mundësi për të rrëzuar atë që Berisha e quan regjimi i Edi Ramës.